Dënimi dhe nga FIFA rreth 2 javë më parë për bllokimin e merkatos së klubit të luftëtarit është hequr së fundi nga institucioni më i madh i futbollit në botë. Lajmi është konfirmuar për Report Televizion nga drejtuesit e klubit Gjirokastrit dhe Federata Shqiptare e Futbollit. Artur Dadaj, drejtori i klubit, është shprehur: "Kemi gjetur marrëveshjen me futbollistin Marco Aurelio dhe do të kemi mundësinë për të ndërhyrë në merkato." Një tjetër konfirmim ka ardhur nga FSHF, e cila saktëson: "Po, është hequr dënimi për klubin e luftëtarit. Sot ka ardhur vendimi nga FIFA." Me vendimin e ri, luftëtarit i hapet rruga për të përforcuar në merkato në një kohë kur klubi ka të domosdoshme pasi ndodhet në vendin e parafundit në renditje. Gjithsesi, në dispozicion të luftëtarit për të bler lojtar janë shumë pak kohë të mbetura në dispozicion pasi të premten më 31 janar mbyllet merkato europiane. Kujtojmë se FIFA së bashku me klubin e luftëtarit kishte dënuar edhe flamurtarin, por vlonjatët me 3 sesione merkatoje. Gjithsesi, për flamurtarin ende nuk ka një njoftim pozitiv.